Teksa avjojnë aplikimet për subvencione, specialistët e bujqësisë tregojnë se këto tre javë janë të jetë rëndësishme për fermerët e qarkut të Shkodrës. Kja është periudha më rëndësishme për fermerët e qarkut tonë, është mirë që ta shfrytëzojnë gjithë kohën e metën në dispozicion për të vazhduar aplikimin dhe për të filluar sa më shumë në qarkun Shkodër. Fermerët në momentin e aplikimit do të paraqesin në numrin e bankës. Domethënë as kusht. Çdo fermer në momentin e aplikimit, përveç dokumentave të tjera, do të ketë edhe numrin e llogarisë bankare. Kodra e këshillon fermerët që këtë vit kusht është që të kenë të hapur një numër llogarie. Mungesa e këtij dokumenti do t'i bënte të pavleshme edhe aplikimet. Ndërkohë, heqja e kufizimit të numrit të krerëve do i jap më shumë mundësi përfitimi i fermerëve. Nuk ka më kufizime, për shembull për numrin e krerëve. Nëse vitin tjetër kufizimi për gjellët ka kënë 10 deri në 50 krerë, si met mund të aplikohet edhe për më shumë krerë, në që ose ka një fermë 100 krerë, nga 10 deri në 50 krerë, merë maksimumin e subvencionit, 100.000 lek vjeta për thomë për krerë, kurse ata si kanë mi 1.050 krerë, marën 50% të subvencionit. Vitin e shkuar në qarkun Shkodër aplikuan rreth 5.000 fermerë, këtë vit kë numër, si pas drejtërisë së bujqësisë, do të i kalohet.